Një ditë përpara mbajtjes së seancës parlamentare ditën e premte, të cilën opozita ka thënë se do ta bllokojë sërish, ambasadori amerikan në Prishtinë, Greg Delaware, ka deklaruar se përdorimi i dhunës në kuvend po bllokon njëjet e reja dhe procesin e integrimit në Bashkimin Evropian. Këto komente numri një i diplomacisë amerikane i bëri pas takimit që mbajti me kryeparlamentarin Kadri Veseli. I have to say that right now, për ata njerëz që sjellin armë në kuvendin e Kosovës dhe i përdorin dhunshëm kundër kolegëve të tyre, unë kam një mesazh. Ju po dëmtoni ekonominë e Kosovës. Ju po rrezikoni që Kosova të izolohet nga komuniteti euroatlantik. Po vini në rrezik shanset e Kosovës për liberalizimin e vizave dhe po vononi njohje të reja. Ndërsa kreu i kuvendit Veseli tha se parlamenti nuk është vendi ku duhet ushtrohet dhunë, por ku duhet zhvillohet debati ndërpartiak. Parlamenti nuk është pjesë e tematikës blokadës për arsye se as nuk kanë nënshkrua asgjë, as nuk duhet jetë pjesë e një blokadë të parësyshme. Parlamenti është vend ku mundën mu shprejtë gjitha shqetësimet, sepse kanë kuvendar veçanërisht për çështje tematike, qofshin ato atë marrëveshjes të asociacionit për cilën po theksohet qofshin edhe çështja e demarkacionit. Pas njoftimit për mbajtjen e seancës ditën e premte, opozita tha se nuk do të ndalet në aksionin e saj dhe se do ta bllokojë sërish AV. AK, nisma e vetëvendosja, kërkoi nga qeveria tërheqjen e paktit të Brukselit për bashkësinë e komunave serbe në veri dhe tërheqjen nga marrëveshja për kufirin me Malin e Zi.